Departamenti Amerikan i Drejtësisë ka ngritur akuza penale kundër Edward Snowden, i cili zbuloi detaje sekrete të Agjencisë Amerikane të Inteligjencës. Akuzat kundërisht teknikut të Agjencisë Kombëtare të Sigurisë përfshin spionazhin dhe vjedhjen e pronës së qeverisë. Në muajin maj, Snowden iku në Hong Kong, pasi nxori detajet e një programi për të monitoruar komunikimet elektronike në internet dhe telefonat celular. Gjithashtu, burime qeveritare konfirmojnë se SBA-ja ka përgatitur një kërkesë për ekstradimin e tij. Akuza penale është parashtruar nga një gjykatë federale në qarkun lindor të Virginias dhe një urdhër arresti për të është lëshuar nga autoritetet amerikane. Secila prej akuzave mbart një dënim maksimal për 10 vjet burg. Një korrespondent i BBC-s në Washington thotë se ky veprim tregon se sa seriozisht administrata e SBA-s po konsiderojnë çështjen. Zbulimet e sekreteve të CIA-s kanë qenë një goditje për administratën e presidentit Barack Obama. Agjencia e Sigurimit Kombëtar ka mbrojtur përdorimin e programeve të përgjimit, duke thënë se janë të rëndësishme në sigurinë kombëtare dhe se janë përdorur në një mbikëqyrje rigoroze duke respektuar privatësinë.